Tërmeti i fuqishëm i cili i prekur Shqipërinë ka lënë të dëmtuara shumë banesa dhe pallate në disa qytete. Dëmet më të mëdha janë në Durrës, ku ka qenë edhe epiqendra e tërmetit, por edhe në Thuman e Tiranë dëmet janë të konsiderueshme. Si pasojë dëmeve nga tërmeti, disa pallate dhe shtëpi në qytete të ndryshme të Shqipërisë janë shpallur të papanueshme. 202 pallate dhe 606 shtëpi private në Tiranë dhe në fshatra kanë pësuar dëmtime të rënda si pasojë tërmetit të së martës. Pallatet kanë pasur dëme kryesisht të riparueshme, ndërsa një pjesë e madhe e banesave janë të papanueshme. Mbi 20 shtëpi në Kruaj dhe rreth 300 të tjera në fshatrat e Fushëkrujës kanë pasur dëmtime të rënda si pasojë tërmetit të së martës. Dëme kanë mbi 10 pallate në Kruaj dhe Fushëkruj, mes tyre dhe pallati i Beqarëve. Në zonën e Kurbinit janë 18 pallate të dëmtuara nga tërmeti, ndërsa 8 prej tyre janë të pabanueshme, ndërsa në Rangqarku janë 56 pallate me dëmtime nga tërmeti, 10 të pabanueshme, 40 shtëpi private me dëmtime të cilat po verifikohen nga grupet e punës. Një pjesë e banorëve janë zhvendosur në çadra, por shprehen se kushtet aty nuk janë as pak të mira pas rreshjeve të shiut, qëndrimi në çadra është bërë akoma më i vështirë. Shtabi i emergjencave civile ka përthirrje për solidarizim për banorët që kanë mbetur jashtë banesave, ndërsa në 15 pallate dhe 300 apartamente, si dhe 130 banesa në Lezhë, janë paraqitur të dëmtuara dhe të pabanueshme. Mbi 4 qendra akomodimi ku janë strehuar dhe 250 qytetarë në qytetin e Lezhës, duke ju ofruar shërbimet e nevojshme. Deri më tani, kemi informacion për numrin e banorëve që mund të evakuohen në hoteleri. Një pallat në Laçë është shpallur i pabanueshëm, por kjo nuk i ka penguar banorët e tij që të vijojnë të qëndrojnë aty.